Për se keni ardhur? Ultimatum, për generalin. Çfarë kërkon? I ke shkruar aty në kartë, në ultimatum. Këndoje. Neve në japin ultimatum. Për parë gëdim! Lufta e Vlorës është mbetet e pashoqme, e prakrahasueshme dhe me të drejtë u quhet një vetvrasje. Vendimi i Londrës, që e shkëputi Vlorën nga Shqipëria dhe ja dha Italisë. Por fatkeqësisht nuk ishin të sosur me kaq, sepse Italia dhe Greqia pas kishin bërë një marrëveshje tjetër të fshehtë, Titoni me Venizelos. Sipas kësaj marrëveshje, Greqia do të merrte Himarën, të dy kurve leshët, Gjirokastrën për Metin, ndërsa Italia merrte Tepelenën dhe Vlorën me gjithë Interlandin. Kjo marrëveshje ju duk vlonjatit si një dënim i dytë dhe më i fortë nga i paktit të Londrës. Tani i mbetej vetëm me fuqinë më të fundit, me flijimin e vetes për të shpëtuar të paktën, nderin, emrin dhe për t'u hakmarrë. Evropa shkruajnë dhe thonë, ç'është kështu si dëgjojmë. Bënet dy fek në Vlorë. Shqiptarët po luftojnë me një mbret 40 milion. Po me se lëftojnë val, me sëpat e me hanxhar, dy fekut lidhur me gjalmë, fishekët në gjepin bajnë. Qpas kanë pjell ato mëma, qpas kanë pjell e bërë drëra. Luftojnë e sotundet këmba, digjet si qiri në këmbë e hanë barutin me dhëmë. Në fakt janë vargje të krimtarisë popullore. Kjo vërtet ka marrë famë si një këngë popullore dhe vjen nga folklori, vërtet ka dalë nga populli, po kjo ka një autor dhe duhet ta theksojmë. Ai është Nasebeni nga Burnoi. Patriot, edhe një poet i lindur. Janë vargjet e Nasebenit. Dhe këtë e din mjaft njerëz, ti i cili u vra tradhëtisht nga arhondët grek të Vunoit me veprime të tjera. Të kthehemi te lufta e Vlorës. E trajtoj këtë sepse ka qenë një epope e lavdishme e labëris. Dhe unë e trajtoj 500 vjet pas Gjergja Ranitit, ku hordhit osmane u dërmuan nga lebrit ose labrit asaj kohë, 500 vjet pas kësaj epopeje të madhe me Gjergj Aranitin që jehoi në të gjithë Evropën, një luftë e dyrt e bërë nga labëria jehoi në gjithë Evropën. Krahas luftëve që bënë në veri në malësorët tanë si betejë e Drinit dhe betejë të tjera për pavarësinë e Shqipërisë, siguroi të rësin territoriale të Shqipërisë nga pushtosit italian, por dhe nga mëtimet greke, dhe ishte një epope e jashtëzakonshme, një faqe e ndritur e historisë e labërisë, lufta e Vlorës, monumenti më i madhërisëm i labërisë. Dhe unë do ndalem vetëm në gjë, aty them, këta herojnë të mëdhenjë nuk janë nderuar në Vlorë me shtatore, me monumente, me bazoreliefe. Një temë këtu. Këtë periud 30 vjeçare, lënja në hares e një monumenti, e një panteoni ose një monumenti të madh për heronjt, 12 heronjt e Komiteti i Luftës së Vlorës, të cilët jo vetëm s'kan një shtatore veç, për shembull si Selam Musaj ose po themi si Sali Vranishti, të cilët Selam Musaj ka luftuar themun aty, ka luftuar kundër turqëve, ka luftuar kundër andartëve grek, ka luftuar kundër dum babasve, të cilët ishin në një veprimtari antishqiptare, edhe luftoi dhe kundër italianëve. Do me thënë, një patriot i kulluar që ka luftuar vazhdimisht për Shqipërinë. Po kështu dhe Sali Vranishti, dhe unë u drejtoj një pyetje bashkë qytetarëve të mi. Nuk e meriton ky Sali Vranishti një shtatore në Vlorë me gjithë që ka bërë
për Shqipërin, jo për Labërin, po për Shqipërin, nuk e meriton një shtatore në Vlorë? Dhe tani të hidhemi të pyetja që bët ju për rënimin e simboleve kombëtare. Unë kështu e konsideroj dhe kështu e kuptoj. Qofsha unë i gabuar që janë rënuar simbolet kombëtare, por në Vlorë jo vetëm nuk nderuan me monumente heronjë të luftës Vlorës, por dhe ato simbolet të pavarësisë shqiptarve, si që sheshi flamurit dhe sheshi pavarësisë në skelë. Për shembull, te sheshi pavarësisë në skelë, nga një shesh, a ishtë këthyër në një pyll. A ishtë këthyër në një pyll, atje ka humbur shtëpia muzeja pavarësisë, Ismail Qemani mund të gjeni prapa një fere, po themi në mënyrë metaforike, sepse shtatorja e Ismail Qemalit që u bën në 2012, tani nuk duket më. Dhe po u them vlonjatve dhe gjithë shqiptarve, kudo që janë, po të vinë nuk do të gjenë më Ismail Qemalin sa ishë prapa ferës, prapa këtyre pemve, prapa atyre kolonadave që janë ndërtuar atje dhe ai nuk duket më. Edhe monumenti i pavarësisë, tani monumenti i pavarësisë është... Po mbulohet me ata agjensin që po ndërtohet për para. Kolonadat atje e ndajnë sheshin më gjysmë dhe kthejnë, po bëjmë tani një krahasim me vargjet e fanolit me Jezu Krishtin, Krishti me kamçik, i cili Krishti vajti me kamçik dhe përzuri sarafët në tempull i fes. Tani, sheshi flamurit është tempull i pavarësisë të gjithë shqiptarve. Nuk duhet guxoj njëri ta ndryshoj. Fatkeqësisht, pasaj në 2021-shin u vut dorë mbi sheshin e flamurit. U shkatërua, u sakatua dhe aty e them në shkrim dhe dua ta përmend, Muntaz Drami, autori monumentit, ka ndërhyrë dhe ka thënë e kanë shkatruar atë, e kanë dhunuar, duke i prishu podiumin, duke i prishu proporcionet që skulptorët shikojnë në përputhje me ambientin.